të ndëruar shikues, mirëmbrëma. Dega e Partisë Demokratike të Kosovës në Ferizaj ka nisë përgatitjet për zgjedhjet lokale. Drejtues të këtij subjekti kanë thënë sot se po punojnë me përkushtim që në fund të këtij procesi të dalin fitues. Bëhet e ditur se në këtë subjekt po punohet intensivisht në hartimin e listës zgjedhore, ndërsa po debatohet edhe për kandidatin për kryetar, i cili pritet që të dihet shumë shpejt. Sekretari organizativ i degës së BTK-s Gazmend Bytyçi, duke folur për këtë proces, ka vënë dukje se është mjaft sfidues, por që do të rezultojë me fitore. Përgatitjet për zgjedhjet lokale i ka nisur edhe dega e PDK-s në Ferizaj. Zyrtarët e këtij subjekti kanë bërë të ditur sot se forumet e degës së PDK-s në vazhdimsi janë duke punuar intensivisht në disa drejtime, në konstituimin e shtabit zgjedhor, listës për këshilltar komunal, si dhe janë duke vazhduar debatin për kandidatin për kryetar, i cili sipas tyre shumë shpejt edhe do të dihet se kush do të jetë. Sekretari organizativ i degës së PDK-s Gazmend Bytyçi ka thënë se për PDK-n është në interes që ta ketë kandidatin fitues. Jemi në fazën e përgatitjes të listave për asamblejë komunale, jemi në fazën e diskutimit edhe për vendimit për kandidatin e komunës, i cili shumë shpejt ne do ta publikojmë dhe do të jetë një kandidat i cili do ta shpalos platformën fituese të Partisë Demokratike të degës në Ferizaj, e që në këtë rast do të jetë platforma fituese për qytetarët e komunës tonë. Tashmë bë praktik që një vit që të spekulohet me shumë emra në komunën tonë, me shumë kandidat në komunën tonë, ne kemi diskutuar në të gjitha forumet e degës tonë, për në tërështë në nivel qëndror, dhe ne të dollëm me kandidatin fitus. Për neve, për PDK-n, për në tërështë për qëtëtore, në kërkesë qëtëtore është që ne ta kemi kandidatin fitus dhe pikresht atë do të bëjmë. Do të bëjmë kandidatin më të mirë, jemi duke ndërtuar platformën më të mirë, e cilë dhe tjetë platformë për qytetarin, jo për antarin, simpatizant, apo militantin e partis, por dhe tjetë platformë dhe projekt për qytetarin i cili aja qëfarë është kërësore dhe ta rikëthej besimin e qytetarin në institucionin tonë, që ne konsiderojmë që qytetarin i komunës tonë nuk i beson më asë një institucionin komunën tonë. Dhe në qëfarë dhe ta bëjmë ne, dhe ta rikëthejmë atë, vetëm me vullnet, me punë, guxim dhe me gjitha ato qëfarë kandidati jonë do të përfaqësoj. Në këtë subjekt thonë se janë parafruar edhe emrat e kandidatëve që ta përfaqësojnë listën zgjedhore të këtij subjekti në këto zgjedhje. Sipas tyre, kjo është mjaft sfiduese, kur dihet se ka interesim të lartë për të qenë pjesë e saj. Madje kanë shtuar se në listë të përfaqësohen njerëz që vijnë nga veprimtaritë e ndryshme shoqërore. Në PDK, në degën e PDK-s Ferizaj gjithmonë është sfiduese për pilimi listë për shkak të interesimit të madh të qytetarëve që të jenë pjesë e kësaj liste. Natyrisht është një punë e madhe voluminoze që bëhet nga të gjithë strukturat tona, por ne i falenderojmë të gjithë strukturat qytetit dhe të fshatra aparat, cilët kanë interesim që tjenë pjesë e kësoj lizit, tjenë pjesë e kësoj e këti ekipi, dhe që tjenë pjesë e struktura vëllëhecëse që do ta qeverisin komunën tonë, është sfiduese për neve si kryesi, për neve si forumet të degës, për shkak se me shumë propozime ne duhet përzgjedhëm atë propozimet më adekuate, cilat fillimisht do ta bëjnë atë përfaqësimin rajonal dhe regional të vendeve alokacione tona, por natyrisht do të kemi edhe përfaqësues të struktura të ndryshme të shoqërisë. Ne, si zakonisht, do të vazhdojmë traditën asaj që të kemi përfaqësues edhe të kulturës, edhe të sportit, edhe të rinisë, edhe të shëndetësisë, edhe të arsimit, edhe të biznesit, por edhe të shoqërisë civile. Ne në listën tonë do të përfaqësojmë të gjitha strukturat e shoqërisë në komunën tonë. Krahasuar me zgjedhjet e kaluara, lista pritet të jetë e rifreskuar me emra të rinj, ndonse ndodhet në fazën e finalizimit, thuhet se lista do të jetë mjaft heterogjene. Ne ende nuk e kemi finalizuar kuptimin që ta publikojmë listën tonë, jemi krejt afër finalizimit kësaj, por me atë çfarë më paramos çfarë jemi duke punuar tani, po thuaj se mbi 70% do të jenë figura të reja, të cilat do të përfaqësojnë këtë listë. Natyrisht që një pjesë e grupit parlamentar i cili ka qenë, do të jetë pjesë e kësaj liste, por pjesa tjetër do të jetë shumica me emra dhe figura të reja, antarë, simpatizant, por edhe qytetar të komunës tonë, të cilat dëshirojnë që të jenë pjesë e kësaj liste. Gjatë 4 viteve të fundit, ky subjekt në nivel komunal ka qenë në opozitë me këto zgjedhje, po sinon që të rikthehet në pushtet. Tashmë gara është e hapur. Në gjykatën themelore të Ferizajit, 4 të akuzuarit janë deklaruar të pafajshëm për veprën penale pengimi personave zyrtar gjatë kryerjes së detyrës zyrtare, si dhe sulm ndaj personave zyrtar gjatë kryerjes së detyrës.
Qëndrim Ahmed Samet dhe Gjevdet Ramani janë deklaruar të pafajshëm për veprat penale pengimi personave zyrtar gjatë kryerjes së detyre zyrtare, sulm ndaj personi zyrtar gjatë kryerjes së detyre zyrtare dhe kanosje. Në shqyrtimin fillestar të mbajtur të ajtën në gjykatën themelore në Ferizaj, katër të akuzuarit nuk e pranuan fajsim për asnjë pikë që u ngarkon akti akuzues. Pas deklarimit të të pandehurve lidhur me fajsin, mbrojtësit e tyre, avokatët Jeton Berisha dhe Kemal Ademi, i propozuan gjykatës që të caktojnë një afat ligjor për fillim të negocimit mbi marrëveshjen e pranimit të fajsis me prokurorin e kësaj çështje Veton Shabani. Ky propozim i avokatëve u aprovua nga gjyqtari Ilir Bytyçi dhe i njëjti caktoi afatin prej 30 ditëve, brenda të cilit palët kanë të drejtën të fillojnë negociatat mbi marrëveshjen e pranimit të fajsisë. Bytyçi gjithashtu njoftoi palët se brenda këtij akti ligjor kanë të drejtë të paraqesin edhe kundërshtimet e tyre lidhur me çështjen. Sipas akt akuzës së prokurorisë themelore në Ferizaj, katër të pandehurit akuzohen se me përdorimin e forcës dhe kanosjes në bashkryerje kanë penguar persona zyrtar në kryerjen e detyrave zyrtare dhe atë punëtore të Kecit, tani të dëmtuarit përparim Cakolle, Shkëlzen Sediu, Dardan Regjaj dhe Driton Fetahu, si dhe 7 zyrtar policor të cilët ishin në asistem të këtyre punëtorve. Betimi për drejtësi raporton se veprat penale të pandehurit pretendohet se i kanë kryer në atë mënyrë që derisa punëtorët e Kecit kishin tentuar të bëjnë shkyqjen e energjisë elektrike në pikën e derivateve Mani Petrol të pandehurit me mjetet forta ishin vërsulur në drejtim të tyre dhe pjesëtarëve të policisë, duke i kanosur me fjalët "kemi me ju vrar". Po ashtu sipas akt akuzës i pandehuri Ahmed Ramani kishte kanosur me fjalëve të dëmtuarin zyrtarin policor Kadri Kadriun. Vazhdojmë të tjera informacione. Komuna e Ferizajt ka përkrahur me nga 3 koshere blet 126 fermer dhe shkollën e agrobiznesit Zenel Hajdini. Për 63 fermer subvencioni unda sot, kurse për 63 të tjerë kosheret me blet do të shpërndahen nesër. Bletarët mirë fritën bështetjen, thasë është ndimes për të zhvilluar bletarinë. Komuna e Ferizajt ka shpërndar sot nga 3 koshire me blet për 63 fermer Ferizajas, ndërsa edhe për 63 fermer të tjerë, ky subvencion do t'jepet nesër. Drejtori i bujqësisë dhe pylltarisë në Ferizaj, Ismet Vranovci, vlerësoi se ky subvencion është mjaft i nevojshëm për fermeret e këtushëm. Sot për realizojmë projektin e bletarisë, furnizimin e fermerve me nga 3 koshire bletë. Është një projekt jashtëzakonisht i rëndësishëm për zhvillimin e bletarisë në komunën e Ferizajt dhe sot përbëjmë shpërndarjen për 63 fermer, 62 fermer realisht dhe një përfitues është shkolla e bujqësisë apo agrobiznesit me teknologji dhe 63 të tjerë do të përfitojnë nesër. Edhe fermeri Fatmir Musliu nga fshati Slivov që përfitoi koshire me bletë thasë është një mbështetje e mirë që do t'i ndihmojë ta zhvillojë bletarinë. Po për mund të të shumë që i kam dhe këtu pak ma shumë bukur është. Unë i kam dhe 3 shpe dhe këtu 3-6 për mund. Sa kishin kushtu me i ble vetë? Po me i ble vetë kishin kushtu 3-ta, 9-400 euro. Po dhe të shkoj shumë se i kam dhe 800 trupa mull të mjedhën në bërë, 50 orë i kam me mull, por mund këtu janë mishorën se hamë për përgëndimin e pëmëve është shumë a mirë me posë blejtët, për që thonë. Përfituese e bletëve ishte edhe shkolla agrobiznesit dhe teknologjisë në Ferizaj, drejtuesit e saj thanë se ky subvencion do të shërbej për praktikimin e punës me bletë nga kuadrot e reja. Dizë shkolla aty ku është vendi ku kryet përvoja, ku përgatiten kuadrat për më vonë. Donë, për neve është një në vazhën e të plasimit kushteve të kriterave që do të ketë një shkollë profesionale. Unë kësha falenderu mësëpori drejtorin e bujqësisë dhe drejtorin Ismet Vranovci, që gjithë herë nuk ka përgjegjë, gjithë sarë është donë të nacione, donë shkollën e ka qitë në prioritet, të logaritë që këtu është vendi ku mësë shumë të kontribuaj, mësëpori përgatitin e kuadrave, se ne nuk kemi ndër një përfitim material, po përgatitin e kuadrat që në të ardhmen, tjenë, din të shfrytëzojnë, din të përdorin, po din të përballen edhe me sfidat që mund të kenë
në bizneset e arshme të në. Por drejtuesit e bujqësis në Ferizaj nuk u shprehen aq të knaqur me sasin e mjaltit që vitin e kaluar arritën të nxjerrin mbletarët. Me gjithatë, shpresojnë që këtë vit të ketë rezultate më të mira. Vitin e kaluar ka qenë mbletaria jo mirë, më kupton në aspektin e mjaltit, për arsye se kanë qenë kushtet klimatike jo të përshtatshme për mbletën, kështu që është nxjerr një sasi jo e knaqshme çfarë kanë pritur fermerët për nga mbletët. Mirë po, këtë vit kanë qenë në kushtet e mira dhe unë shpresoj dhe besoj që këta fermer të cilët janë përfituesët do të arrisin veprimtarinë e tyre në të ardhmen dhe do të shtojnë numrin e bletëve prej 3-ve, 30 e tjera. Unë shfryzoj rastin, kështu përmes juve t'i falenderoj antarët e komisionit, t'i falenderoj edhe shoqatën e bletarëve, e cila qysh dje, pas marrjes së analizave të cilat i kemi bërë, kanë shkuar në Gjakov, do të thonë te vendi ku operatori është përfituese, dhe kanë bërë kontrollin e çdo blete koshere për koshere. Merret vesh se subvencionimi bletarëve u financua nga Komuna e Ferizajt me rreth 37.000 euro. 25% e mjeteve u dha nga fermerët, kurse 27.000 euro të tjera janë mjete të komunës. 5 rrugica në gjatësi mbi 3400 metra po asfaltohen në fshatin nga që këtë Ferizajt. Sot dhe që bë asfaltimi një rrugë mbi 1 km. Banorët i mirë pritën investime duke thënë se do t'u alecojnë qarkullimin. Asfaltimi i rrugëve të fshatit Gaçk po financohet me rreth 224.000 euro nga pushteti lokali i Ferizajt. Në fshatin Gaçk të Ferizajt po realizohet asfaltimi 5 rrugicave. Sot u zhvilluan punimet edhe në asfaltimin e një rrugë me gjatësi 1600 metra. Banorët po i mirë presin investimet për cilat po thonë se kanë pasur shumë nevoj. Deri tash kjo rrugë ka qenë shumë e vështirë dhe ka pas lëvizje të mëdha kapana. Mirë po tash, masi ka fillu të asfaltohet, është e cukur për gjithë banorët e fshatit Gaçk. Njerëz që kalojnë këtu parë, mas pari i falenderojmë kryetarin e komunës, Marren Sfaqin, i cili është angazhu për me shtru, me na i bo këtë mija neve në fshatin tonë. Edhe drejtori infrastrukturës në Feriza i Gafuri Lazi bën të ditur se projektet që po realizohen në fshatin Gaçk ishin kërkesa të banorve të këti lokaliteti. Gaçk kemi një kontratë në shkruar që nga viti kaluar, është një projekt dhe vjeqar, ku janë të përfshira 5 rrugë, mesin e tynë është edhe kjo rrugë, e cila e ka një gjatësi ofër 1600 metra. E dy rrugë, prej 5 rrugëve sa janë projekt, kjo veç është rruga e tretë, e dy rrugë tjera pritet mu asfaltu. Banorët të fshatit Gaçk thonë se me regullimin e rrugëve po kompletohet pëthuajse të infrastruktura e fshatit. Vëllaj, shumica e infrastrukturës Gaçk është kry, kanë metë edhe disa rrugë dvogla, edhe ato sigurisht shpet dhe t'ju vjen dita më shtru. Rrugicat e fshatit Gaçk, që kapi një gjatësi mbi 3400 metra, po mbështeten financiarisht nga qeveria lokale e Ferizajt me rreth 224.000 euro. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra që kishim përgatitur për këtë edicion qendror informativ. Faleminderit që na ndoqët, mirëmbrëmje.